Nuk mërzitem për faktin se do shkoj Ramazani, unë mërzitem për faktin që a do të arri ju në Ramazanin tjetër. Mërzitem për faktin që a kam punu sa duhet unë në Ramazan. Mërzitem për faktin që a jam unë për atyre njerëzve që Zoti ka amistu prej zjarit xhehenemit. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu hamila risalah wa balagha lamana nasalu. Mërëmin Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit, paqja mëshira Allahut qoftë mbi profetin ton Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Paqja mëshira Allahut qoftë mbi gjithë ato njerëz që e pasojnë udhën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Pra, ashtu siç e përmendi motra më lart, që të flasim pak se si duhet jemi dhe se si duhet ta kalojmë jetën tonë edhe mbas Ramazanit. Unë pikë së pari doja të ceki që nuk ka diskutim që muji Ramazanit është muji i përzgjedh për Allahu subhanahu xhelle xhelalu, është muji që shtohen sevapet, shtohen mirësitë, shtohen shpërblimet e i madhi Zot xhelle xhelalu, është muji që Rabbul Alamin e ka zgjedh që të zbresi Kur'ani, është nata më e mirë faktikisht që Allahu subhanahu xhelle xhelalu e përmend në Kur'anin Kerim, që është nata e Kadrit, që thot khairun min alfi shahr, është më e mirë se 1000 muaj, nuk është e barabartë me 1000 muaj, por është khair në gjuhën arabe do të thot është edhe më e mirë se 1000 muaj, që ti bësh një kalkulim del që 84 vjet, më e mirë se 1000 muaj vjen 84 vjet një jetë njeriu. Ka disa transmetime faktikisht që po ti shikosh dhe i hasën tefsirin e Ibn Kathirit, që profeti alayhi salatu wassalam ju ka drejtu Allahut subhanahu xhelle xhelalu, ka thënë o Zot, e ke bë popullin tim me jetën më të shkurtër, dhe populli i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç e ka tregu profeti alayhi salatu wassalam dhe ashtu siç jemi duke e përjetuar, është midis 60-s dhe 70-s mesatarja. Dhe Allahu subhanahu xhelle xhelalu si përgjigje e duas profetit alayhi salatu wassalam, thon dietarët e ka dhënë pikërisht natën e Kadrit. Kjo natë e cila nuk ju ka dhënë popujve përpara, popujt përpara janë urdhëruar për ta gjëru, mirëpo nata e Kadrit është special për umetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhurat për Allahu subhanahu xhelle xhelalu, që është një jetë njeriu. Nuk ka diskutim që muslimani në Ramazan angazhohet edhe më tepër, ashtu siç e përmendët ju, mundohet bëj vepra sa më shumë, mundohet bëj namaz sa më shumë, mundohet japi sadakaja më shumë, mundohet lexoj Kur'an më shumë, mundohet ta mbylli gojën prej fjalëve të jo të hishme, jo të mira, edhe më shumë, sepse Ramazani e ka atmosferën shpirtërore, imanore, ndryshe prej muajve tjerë. Zakonisht në për mbledhi ose në ligjërata të ndryshme e them, dhe përsëris, Zotin fal nëse gaboj, them që Ramazani do shkoj, ama prap do vi. Nuk mërzitem për faktin se do shkoj Ramazani, unë mërzitem për faktin që a do të arri ju në Ramazanin tjetër. Mërzitem për faktin që a kam punu sa duhet unë në Ramazan. Mërzitem për faktin që a jam unë për atyre njerëzve që Zoti ka amistu prej zjarit xhehenemit. Mërzitem për faktin që a jam unë në listën atyre njerëzve që Zoti i ka rangu, i ka listu prej banorëve të xhenetit. Ajo mërzitem për faktin që a mu kanë pastru gjunahet në Ramazan, apo mu kanë shtu gjunahet edhe ma tepër. Për këtë mërzitem. Nuk mërzitem se shkoj Ramazani, sepse Ramazani do vi derisa të frymoj kjo dynja, derisa të ekzistoj kjo dynja, vit e vit do vi Ramazani. Njeriu duhet mërzitet për vetin e tij, muslimani duhet mërzitet për vetin e tij. A jemi për atyre njerëzve të humbur, a kemi fituar në Ramazan? A jemi për atyre njerëzve Zoti na rujt
që Gjibrili alayhi salam i ka ardhur profetit alayhi salam dhe ka bërë duan që i ka thënë larguhum prej mëshirës së Allahut, i humbë është ai njeri i cili hyn Ramazani dhe del Ramazani dhe nuk ju kanë fal gjunahet. Pra nuk ka diskutim motra dhe mia që në Ramazan njeriu është më aktiv në ibadete, mundohet bëjë edhe më shumë. Mirë po, ajo çka ne do të trajtojmë inshallah është çka mas Ramazanit. A mundemi ne të jetojmë në muaj të tjerë siç jetojmë në Ramazan? A është e pamundur nuk është. E pamundur nuk është. Është një thënie shumë e bukur që zakonisht e përmendim që thotë nëse e jeton jetën tënde Ramazan, nëse gjithë jetën tënde e jeton si në Ramazan, në botën tjetër do jetosh si në Bajram. Domethënë nëse jetën tënde e shfrytëzon dhe mundohesh të bësh vepra ashtu siç ke bë në muajin Ramazanit, dije se inshallah në botën tjetër kur do kthehesh do gjesh Bajram, do kesh fest me lehen Allahut subhanahu xhela xhelal. Motra dhe mia do ta dim diçka që i madhi Zot xhela xhelalu e përmend Kur'anin Kerim kur thot i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe thot wa'budillah hatta ya'tiyaka yaqin. Madhëroje, lartësoje, bëj ibadet Allahut o Muhammed sallallahu alaihi wasallam derisa të vijë vdekja. Domethënë ne jemi të urdhëruar që Allahun subhanahu xhella xhelalu mos ta adhurojmë vetëm vetëm Ramazan. Kemi një ibadet sezonal, nuk është Islami i tillë. Islami është që profeti alayhi salam e ka treguar dhe në hadithe ndryshme që puna më e mirë, vepra më e mirë te i madhi Zot është e vepër e cila sado është e vogël ama është e rrjedhshme e vazhdueshme. Kjo është puna e dashur te Allahu subhanahu xhela xhelalu, i cili është punë e rrjedhshme e vazhdueshme dhe nuk e lën. Prandaj gjithë këto vepra të mira që muslimani është mundu t'i bëjnë Ramazan, mos t'i humbi jashtë Ramazanit. Mos t'i humbi jashtë Ramazanit. Është një ajet tjetër në Kur'anin Kerim që flitet faktikisht, ky ajet ka zbrit ama Zoti xhella xhelalu e ka marrë si shembull, ka qenë një gru ka jetuar në Mekë, e cila mentalisht nuk ka qenë mirë po ajo kur bënte punë edhe tjerte dhe me gjitha të mund që bënte e tjerte çka ka pas në atë kohë, gjitha të mund që bënte, masi e përfundonte gjithë punën, e shkatronte. Dhe Allahu subhanahu xhella xhelalu thot në Kur'anin Kerim wala takunu kallati naqadat ghazlaha. Thot dhe mos u bëni si puna asaj gruas e cila masi ka punu, është djersit, është lodh, më në fund e prishën punën e saj. Kështu që inshallah nuk kemi prej tyre, ne duhet mundohemi që edhe jashtë Ramazanit duhet t'i bëjmë po ato vepra faktikisht që i kemi bën Ramazan. Ma thoni një vepër, një punë, një ibadet që ne e bëjmë Ramazan dhe nuk lejohet jashtë Ramazanit mos t'i bëjmë ato vepra, mos t'i bëjmë ibadete. Merr agjerimin. Agjerimi si agjerim, normal që Ramazani simbolizohet dhe ajo kryesorja është të agjërosh. Mirë po kjo s'do të thotë se vetëm duhet të agjerim në Ramazan dhe jashtë Ramazanit, muajt e tjerë ne nuk kemi agjerim. Jo, ne dim që profeti alayhi salatu wassalam ka hadithe të sakta që ka pas agjeru të hanë dhe të ejnëtën. Të hanë, çdo të hanë të ejnëtën, ka pas agjeru profeti alayhi salatu wassalam. Nëse nuk kemi mundësi fizike dhe nuk kemi mundësi të agjerosh të hanë të ejnëtë, ashtu si ka agjeru profeti alayhi salatu wassalam, të paktën e kemi tjetrën transmetim prej profetit alayhi salatu wassalam, i cili ka agjeru 3 ditët e bardha të muajit hënor, 13, 14 dhe 15. Po nëse s'ke mundësi fare, nuk ke mundësi të agjerosh 3 ditë në muaj, të paktën 1 ditë në muaj të agjerosh, sepse ne dim atë shpërblimin e madh që na i tregon profeti alayhi salatu wassalam, personi i cili agjeron 1 ditë për hir të Zotit madh, e agjeron për 1 ditë për hir të madhit Zot, agjerim vullnetar, agjerim synet,
agjeron një ditë për hir të madhit Zot, thot Allahu subhane xhelle xhelalu, atë person do ta largoj fytyrën e tij prej zjarrit xhehenemit 70 mici të tush vjeshta larg prej xhehenemit. Do të thonë do të përjetosh, do të marrësh atë shpërblimin e Allahut subhane xhelle xhelalu. Në Ramazan ne normal që bëjmë namaz, dhe atë namazin do ta bëjmë edhe jashtë Ramazanit. Nuk mundet njeriu vetëm të falemi në Ramazan, edhe tani e mbyllim atë kapitullin e namazit dhe s'kemi punë më me namazin. Jo. Namazin ne duhet ta falim derisa na i marri i madhi Zot shpirtin edhe të kthehemi te Allahu subhane xhelle xhelalu. E kemi përmend shumë ligjërata të ndryshme që nuk mundet, namazi është ushqimi i shpirtit të njeriut. Nuk mundet njeriu të jetojë pa namaz, sepse njeriu nëse jeton pa namaz, ti ke shkëput lidhjet me të madhin Zot xhelle xhelalu, dhe ne kemi nevojë për Allahun subhane xhelle xhelalu në çdo moment. Në çdo moment, ndash në mirësi, ndash kur ke probleme nga të më ndryshme, ti drejtohesh Allahut subhane xhelle xhelalu, ashtu siç ka pas drejtu profeti alayhi salatu wassalam kur ishte momente mërzije, momente brengash. Profeti alayhi salatu wassalam ju drejtonte muezinit vet Bilalit radiallahu anhu dhe i thonte erina biha o Bilal, thirrë ezanin o Bilal, të hyj namaz, të qetësohem namaz. Hyj namaz, lutju Allahut subhane xhelle xhelalu, shprehi brengat e tuaja, hallet e tuaja, sikletet e tuaja, çdo gjë që ty të brengos dhe çdo gjë që ke të mirë, e falenderon Allahun azza wa xhel nëpërmjet namazit, mirë po dhe hallet problemet që ti ke, ja shpreh Allahut subhane xhelle xhelalu. Kështu që edhe jashtë Ramazanit duhet edhe namazi. Duhet edhe namazi. Po ne flasim për farze, po ne nuk do të thotë se vetëm në Ramazan kemi fal namaz natë. Edhe jashtë Ramazanit është namazi natës. Edhe jashtë Ramazanit është namazi natës. Unë kisha këshillu vetin edhe juve që nëse ne nuk kemi mundësi të bëjmë namaz të hëxhut, domethënë që i bjen 1/3 e natës, të paktën mësoje vetin tanë që mas namazit e yatsis dhe mas syneteve të yatsis, bëj 2, thon dietarët. Dietarët na kanë mësuar dhe thonë që bëj 2 rekat namaz, bëj 2 rekat namaz për hir të madhit Zot dhe me niyetin për namazin e natës dhe me shpërblimin e Allahut azza wa xhel. Nuk do të thotë që un fala shumë teravia dhe fala namaz natë në Ramazan dhe unë nuk kam punë me namazin e natës. Ja, profeti alayhi salatu selam thot në një hadith shumë të bukur, dhe këtë hadithet janë të bukura të profetit alayhi salatu selam, ka thënë it'amu ta'am ifshahu salam wa it'amu ta'am wa sallu bil-layl wan nasu niyam. Është një hadith thot profeti alayhi salatu selam, përhapeni selamin, shpërndajeni selamin midis veti, dhe selam nuk është vetëm një përshëndetje. Këtu dietarët e shpjegojnë shumë bukur, thotë selami nuk është vetëm një përshëndet dikën të japësh përshëndetje, po selami ti të përhapësh edhe paqen ndër njerëz. Që njerëzit kur shikojnë mos të kenë frikë ndaj sjelljeve tuaja, ndaj veprimeve tuaja, ndaj shikimeve tuaja, ndaj fjalëve tuaja. Ky është selam në përgjithësi. Thot pra profeti alayhis salam, përhapeni selamin. Jepi njerëzve ushqim dhe faluni natën, shifni, dhe faluni natën kur njerëzit flenë. Namazi më i mirë, mas 5 vakteve namaz, mas 5 farzeve namaz që na i ka obligu i madhi Zot xhelle xhelalu në Kur'an, pastaj e gjejmë sunetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, është namazi i natës. Është namazi i natës. Njeriu i cili fal, sikur thash edhe 2 rekate namaz, njeriu i cili fal namaz natë, Zoti jep mirësi, Zoti jep begati, Zoti jep nur, jep dritë në fytyrën e tij, po jep mirësi dhe begati edhe në shtëpinë e tij. Dhe dhe i përgëzuar është ai njeri i cili her pas here fal namazin. Ndoshta ne nuk mund ta falim për natë, ama her pas here fal namazin e natës, dije se je për atyre njerëzve që Allahu subhanahu xhelle xhelalu të shpërblen. Pra, nuk do të thotë se falim namaz natë vetëm Ramazan dhe jashtë Ramazanit më nuk kemi punë me namazet. Gjithashtu motrat e mia, në Ramazan jemi mundu të japim ose të bëjmë bamirësi, duke i ndihmu dikën, ndoshta edhe nga ana monetare ose dhe fjalën e mirë, se dhe fjala mirë është ndihmës,
Kjo nuk do të thotë se edhe jashtë Ramazanit mos t'japim sadakaja dhe jashtë Ramazanit mos bëjmë bamirësi. Përkundrazi, profeti alayhi salatu e selam, sipas transmetimeve ka qenë njëri bujar, njëri xhymert, dhe sidomos ka qenë edhe më bujar në Ramazan. Mirë, profeti alayhi salatu e selam në gjithë jetën e vet nuk ka pas dorë e cila është shtri profetit alayhi salatu e selam dhe ta kthejmë brapç dhe mos t'i japi profeti alayhi salatu e selam ajo dorë e cila ka kërku profeti alayhi salatu e selam i ka dhënë. Kështu që edhe ne jashtë Ramazan nuk do të thotë se vetëm Ramazan kam dhënë dhe jashtë Ramazanit mujet tjerë që janë jashtë Ramazanit mos t'i japim. Gjithashtu ne në Ramazan bëjmë dhikr. Dhe dhikr, përmendjen e Zotit Madh Xhelle Xhelalu, ne nuk e përmendim Zotin vetëm Ramazan. Ne duhet ta përmendim Allahun Subhane Xhelle Xhelalu dhe jashtë Ramazanit. Krejt jeta jonë është dhikr. Krejt jeta jonë është dhikr. Si është krejt jeta jonë dhikr? Po ti kur do flesh, do të përmendesh Allahun, do të bësh bismillah. Po kur do ngrehesh në mëngjes, prej haditheve, prej transmetimeve ndryshme, ti ta përmendesh Allahun Subhane Xhelle Xhelalu. Asbahna mulku lillah, dolëm mëngjes dhe kjo pasuri dhe kjo çdo gjë është në dorën e Allahut Subhane Xhelle Xhelalu. Po kur del nga shtëpia, do thosh duan, do bësh atë dhikrin, bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla la quwwata illa billah, me emrin e Zotit, unë mbështeta Zotit dhe nuk ka fuqi më të madhe se fuqia e Allahut Subhane Xhelle Xhelalu. Pra, krejt jeta jonë është dhikr. Non stop do ta përmendim Allahun Azza wa Jall Xhelle Xhelalu. Profeti alayhi salatu selam na ka mësu në hadithe që ka pas bëj istighfar, do të thonë kërkim falje. Profeti alayhi salatu selam ka pas kërku sipas transmetimeve 70 herë në ditë. Kjo nuk flitet vetëm në Ramazan, po edhe jashtë Ramazanit. Do të thonë imagjinoni 70 herë në ditë. Profeti alayhi 70 herë, më falni, 70 herë ka bëj istighfar profeti alayhi salatu selam në ditë. Dhe profeti alayhi salatu selam ka qenë i amnestum ose nuk ka bëj gjuna si bëjmë ne gjunahet. Sallallahu alaihi wasallam mirë po më na mësuan ne që istighfar dhe kërkim falje për gjunahet ne nuk i kërkojmë Allahut vetëm në Ramazan, po edhe jashtë Ramazanit. Sepse kjo është vepra dhe kjo është suneti i profetit alayhi salatu selam. Është normal. Ti nëse do mu qetësu, profeti Allah azza wa jalla përmend Kur'an për ibadeteve, zakonisht e përmendim për ibadeteve ma të leta. Dhe peshon rand, në peshorën Allahut Subhane Xhelle Xhelalu, është dhikri. Është dhikri, pse? Them ma të leta, sepse dhikri nuk don as abdestin, dhikri nuk don kthehesh nga kibla, dhikrin ti përmend Allahun në cilën gjendje je. Allahu Subhane Xhelle Xhelalu thot në Kur'an: "Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar." Rabbul Alamin. Këtë ajet kuranor thot i veçon, i lavdron profetit Allahu Subhane Xhelle Xhelalu ato njerëz të cilët e përmendin Allahun, thot në kam, ul, mbështet, në cilën do gjendje e përmend Allahun Subhane Xhelle Xhelalu, wala dhikrullahi akbar, dhe përmendja Allahut Subhane Xhelle Xhelalu është vepra më e mirë. Është e lehtë sepse ti kur shkon obligimet e tua, punët e tua, den për shtëpi, nuk të pengon asnjë gjë me përmend Allahun Subhane Xhelle Xhelalu. Thot profeti alayhi salatu wassalam në një hadith tjetër: "Kelimetani khafifatani ala lisan, habibatani ila rahman, thaqilatani fi mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim." Thot profeti alayhi salatu wassalam, janë dy fjalë, janë shumë të lehta për gjuhën, çdo gjuhë shqiptan. Janë të dashura të Allahu Subhane Xhelle Xhelalu. Peshojnë rand të Allahu Subhane, në peshorën të Allahu Subhane Xhelle Xhelalu, në botën tjetër, kush janë subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Shikoj, domethënë, pse ta humbasim gjithë to mirësi që Allahu Subhane Xhelle Xhelalu na ka ofru, dhe t'i bëjmë dhe gjithë to mirësi dhe gjithë këto shpërblime, dhe ne t'i kemi, dhe ne këto ibadetet i bëjmë vetëm Ramazan. Jo, ne duhet ta jetojmë jetën tonë me dhikrin, me namazin, me leximin e Kuranit. Ne e dim shumë që m'bëhet qefi, valla gëzohem kur shikoj motrat atilla të cilat në Ramazan
vrapojnë të bëjnë hatme, vrapojnë nëpër xhamia dhe gëzohem kur vinë në xhami e thotë kam bë hatme. Gëzohem shumë. Mi po kjo hatme nuk do të thotë se të bësh ti lexim Kuranit bësh vetëm Ramazan. Kurani duhet të jetë edhe jashtë Ramazanit. Leximin e Kuranit duhet ta kesh edhe jashtë Ramazanit. Mos kaloj dita. Unë e di që në Ramazan jam e vetëdijshme që në Ramazan lexoj më shumë Kuran. Po kjo s'do të thotë që mbaroi Ramazani, erdh Bajrami dhe unë tani do ta mbylli Kur'anin dhe kërkoj hallallik për Kur'anin tani dhe ta lej atje te biblioteka ku e kam te librat edhe ma atë Kur'anin unë do ta hapi kur të vijë Ramazani tjetër, jo. Nuk është në rregull, sepse profeti ka hadith, ka thënia profeti alayhi salatu selam i cili sallallahu alaihi wasallam i ka lavdru ato njerëz të cilët dhe i don, Allahu i don ato njerëz të cilët e përfundojnë hatme e bëjnë, e përfundojnë Kuranin dhe e vazhdojnë prap, përfundojnë dhe e vazhdojnë prap. Të janë ato njerëz që na i ka tregu profeti alayhi salatu selam që i don Allahu subhanahu xhella xhelalu. Mos të kaloj dita, të paktën një faqe Kuran ta lexosh. Nëse nuk ke mundësi një faqe Kuran, të paktën gjys faqe Kuran, të paktën 2-3 ajete të Kuranit, mos të kaloj dita jote pa lexuar një pjesë Kuranit. Unë e këshilloj veten edhe juve që është mirë që aty te dhoma e gjumit ta kesh një Kuran. Aty te salloni ta kesh një Kuran, që her pas here ta shikosh dhe të kujtohet që duhet ta lexoj fjalën e të Madhit Zot, lexim me shpirt edhe me mendje, duke meditu, duke i pa çka thot i Madhi Zot xhelle xhelalu, duke lexuar dhe shqip që ta shikoj Allahu subhanahu xhelle xhelalu çka thot, sepse është fjala e Zotit tim, është fjala e Zotit juaj, janë urdhnat e Allahut subhanahu xhelle xhelalu, janë ndalesat e Allahut subhanahu azza wa xhel. Dhe Kurani është ajo që thot profeti alayhi salam ka transmetime, të atilla transmetimet janë për surën Bekare, flasim Kuran përgjithësi, që thot profeti alayhi salam akhdhuha baraka wa tarkuha hasra, kush e lexon Kuranin dhe kush e lexon surën Bekare ka bereqet, dhe kush e lën ka humb shumë. Thanë, zakonisht, shikon subhanallahu, kur profeti alayhi salam thot bereqet në mënyrë përgjithshme, bereqet te shtëpia jote, bereqet te familja jote, bereqet te bashorti yt, bereqet te fëmijët e tuaj, bereqet te pasuria, bereqet te shneti, nga të gjitha anët bereqet. Sepse profeti alayhi salam ka thënë beraka në mënyrë përgjithshme, thonë dietarët. Kështu që mos t'i lejmë shtëpiat tona dhe t'i bëjmë shtëpiat tona varreza, masi ka shku Ramazani dhe ma nuk kam punë me leximin e Kuranit. Gjithashtu motrat e mia, ne shumë lutemi në Ramazan, alhamdulillah, dhe mundohemi sa më shumë bëjmë dua, ti lutemi Allahut azza wa xal ato problemet e kërkesat që kemi ne i drejtohemi të Madhit Zot. Po kjo s'do të thotë tani unë jashtë Ramazanit ma nuk duhet lutem. Jo, ne jetojmë momente ndoshta vështira, kalojmë momente vështira, po edhe momente të mira duhet ta falendrosh Allahun subhanahu xhelle xhelalu, momente të vështira duhet durosh, siç thot profeti alayhi salatu selam, haqqa li amri al-mu'min, e çuditshme është jeta e besimtarit. Jeta e besimtarit, thot profeti alayhi salatu selam, është e çuditshme. Pse? Dhe kjo është vetëm për besimtarin. Sepse besimtarit kur i bën një mirë e falendron Allahun subhanahu xhelle xhelalu. E falendron të Madhin Zot. Edhe kur i bën një keqe, çfarë duhet bëj muslimani? Duhet duroj, duhet bëj sabër. Durim, momenti që ti falenderon, Zoti ta shton. Momenti që bën ti durim, Zoti shpërblen. Dhe shpërblimi i durimtarëve, Allahu e din më së miri, është më i madh se durimi atyre njerëzve që falenderojnë. Pse? Sepse Allahu subhanahu xhelle xhelalu thot inma yuwaffa Allahu sabiruna ajrahum bighayri hisab. Allahu subhanahu xhelle xhelalu i shpërblen durimtarët pa hesab. Po momenti që ti ke vështirësi të ndryshme, kujt do t'i drejtohesh? Kujt i drejtohesh që ti drejtoj punët e tuaja? Kujt i drejtohesh që Zoti të shëroj? Kujt i drejtohesh që Zoti të furnizoj me rizq halal? Allahu subhanahu xhelle xhelalu. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah azza wa jall thot, nëse të pyesin njerëzit e robët e mi o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nëse të pyesin për mu, thuaj un jam afër, thot Allah azza wa jall. Un jam afër. Ujibu da'watu da'in idha da'an. Allah azza wa jall thot, un i përgjigjem atyre njerëzve të cilët luten.
i përgjigjem, thot Allahu subhanahu xhella xhelalu. Kështu që duaja jon vazhdon edhe mas Ramazanit, dhikri jon vazhdon edhe mas Ramazanit, namazi jon vazhdon edhe jashtë Ramazanit, po dhe fjalët e mira vazhdojnë edhe jashtë Ramazanit. Po ndalimi nga fjalët e këqija nuk është vetëm Ramazan, keni vure që themi që jam me Ramazan, më prish Ramazanit, lutem. Më prish Ramazanit. Do të thonë që fjalën e keqe mundohemi mos ta nxjerrim nga goja në Ramazan, por fjala e keqe nuk duhet nxjerret edhe jashtë Ramazanit. Fjalët e mira duhet i nxjerrim edhe jashtë Ramazanit, sepse profeti alayhi salatu wasalam thotë e kelime tayyibe sadaka. Fjala e mirë është sadake. Lumaj njeri, lumaj besimtari i cili gjithë jetën e vet e jeton me namaz, e jeton me përmendjen e Allahut subhanahu xhelle xhelalu, e jeton me bamirësi, duke u sjell mirë me njerëzit dhe duke i bërë mirë njerëzve. Mund të aprofundojmë një hadith profetit alayhi salatu wasalam, i cili ka thënë sallallahu alaihi wasallam, kur e kanë pyetur, ka thënë ja Rasulullah, ka shku një prej sahabëve, shokëve të profetit alayhi salatu wasalam, ka thënë ja Rasulullah, kush është puna më e mirë? Më tregot ta bëj një punë dhe kush është puna më e mirë i madhi Zot xhelle xhelalu. Profeti alayhi salatu wasalam i ka thënë an tadkhula surur fi qalbi al-muslim, ti futesh në zemër muslimanit gëzim. Lumaj njeri i cili gjithë jetën e vet i gëzon njerëzit, lumaj njeri që gjithë jetën e vet i lumturon njerëzit, dhe lumaj njeri i cili është sebeb që njerëzit t'i qetësojnë me fjalën e mirë, që njerëzit t'i qetësojnë me buzëqeshjen e vet, që njerëzit t'i qetësojnë me këshillat e vet. Wallahu ta'ala e di më së miri. Subhanallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Zoti ju shpërbleft për ndihmimin dhe Zoti ja pranoft gjithë ibadetet që keni bërë dhe që do bëni inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala.